Sekretari Amerikan I Shtetit Anthony Blinken përmes një bisede telefonike me kryeministrin Edi Rama falenderoi nëpërmjet tij Shqipërinë për gatishmërinë për të strehuar refugjat afgan që I largohen barbarisë talebane. Në deklaratën e publikuar nga zëdhënësi I Departamentit të Shtetit Net Price thuhet se gjatë bisedës sekretari dhe kryeministri biseduan në lidhje me pranimin e aleatit të NATO-s Shqipërisë për të pranuar përkohësisht afganët në nevojë. Sekretari Blinken falenderoi kryeministrin Rama për vazhdimin e traditës krenare të Shqipërisë për strehimin e njerëzve në nevojë. Ndërkohë, edhe me anë të një postimi në Twitter, zyrtari I lartë amerikan nënvizoi se Shtetet e Bashkuara janë shumë mirënjohës për partneritetin e fortë midis Shteteve të Bashkuara dhe aleatit të NATO-s në këtë rast Shqipërisë. Faleminderit Edi Rama për ofertën e Shqipërisë për të siguruar streh të sigurt për afganët në nevojë. Shumë mirënjohës për partneritetin e fortë midis Shteteve të Bashkuara dhe aleatit tonë në NATO, shkruan Anthony Blinken në Twitter.